Pavarësisht rritjeve të theksuara të çmimeve të produkteve ushqimore në Kosovë, niveli pagave ka vazhduar të mbetet i ulët, edhe gjatë vitit 2022. Aktualisht, pagat në sektorin privat vazhdojnë të mbesin dukshëm më të ulta se ato publik. Gjatë vitit të kaluar, paga neto në sektorin privat është rritur vetëm me 25 euro, krahasuar me atë të punëtorëve që punojnë në publik. Brenda një dekade ka pasur rritje rreth 50%. Në vitin 2022, pagat mesatare bruto në Kosovë ishin 521 euro, deri në vitin 2021 ishin 484 euro. Pra kishte një rritje për 37 eurosh nga viti para prak, kurse paga neto në vitin 2022 ishte 426 euro, krahasuar me vitin 2021 që ishte 432 euro, pra një rritje për 14 eurosh, thuhet në raportin niveli pagave në Kosovë 2022, prezantuar nga Agjencia Statistikave të Kosovës.